sa i përket rritjes së pensioneve? Atëherë, 4.1% në fakt nuk është rritja, është indeksim. Që do thotë që nëpërmjet këtij indeksimi ne duam të ruajmë fuqinë blerëse të pensionit. Dhe ne asnjëherë Instituti i Sigurisë Shoqërore, po besoj dhe qeveria, asnjëherë nuk e ka deklaruar që kjo është rritje, sepse realisht nuk është rritje. Dhe indeksi që ne përdorim për të indeksuar pensionet është fakt indeksi i çmimeve të konsumit, të sportës, së mallrave dhe shërbimeve të pensionistëve. Domethënë ne kemi përcaktuar me vendim qeverie artikujt dhe shërbimet që përgjithsisht konsumojnë pensionistët dhe matet nga i stati, matet themi ndryshimit të çmimeve. Dhe po ta vëmë re, të paktën në 6 muajt e fundit, indeksi i çmimeve të konsumit të sportës së pensionistëve është gati 2% më i lartë se indeksi i çmimeve të totalit të mallrave që konsumojnë qytetarët. Qose ne ishte 4.1, bilesë edhe muajin e kaluar ishte po 4.1, ka qenë 2.1 për qytetarët. Do të pyes, kush është sporta që ju llogarisni për pensionistët? Sporta është një sport me diku ke 86 artikuj dhe shërbime që përgjithsisht i konsumojnë pensionistët, ku rreth 60% të kësaj sporte është në ushqimet. Sepse vetë pensionistët më së shumti konsumojnë ushqime, po themi nëse ndikon rritjet e çmimeve të ndërtimit, fjalë vjen, ose udhëtimet turistike apo kjo nuk lidhet drejt për drejt me konsumin e pensionistëve. Nuk është se ndikon, por i buka sigurisht që cilat janë produktet se duhet ta dim këto, cilat janë produktet se ne do bëjmë një diskutim tjetër për produktet e minimumit etik, do jemi përsëri bashkë në cilën do fash të jetë diskutimi, po kush janë produktet që llogaritet? Përgjithsisht janë ushqimet, gjithë ushqimet. Vërë nga buka, mishi, gjithë këto, janë ushqimet, janë lëngjet, janë pijet e lehta, po themi pijet ushqimore, janë shërbimet mjekësore, është kjo natyrë domethënë që përgjithsisht rrobat, veshmbathjet, dhe janë përjashtuar, po themi mallet e luksit, pushimet, shkollimi, ndërtimi, këto që përgjithsisht nuk i afekton pesin. Dhe ne besojmë që kjo sport është më e mirë. Shko, sot në botë ka disa mënyra indeksimit pensionar, që përgjithsisht përfshin rritjen ekonomike të vendit, inflacionin në shkallë kombëtare, indeksin e rritjes së pagave ose një miksim i të gjithëve këtyre. Më e mira që sot po gjen, themi, zbatim në shumicën e vendeve është ajo që quhet Swiss formula, që merr 50% indeksin e rritjes së pagave dhe 50% me rritjen ekonomike të vendit. Okay. Ne kemi zgjidhur këtë punë, këtë mënyrë, kemi zgjidhur indeksin e ndryshimit të çmimeve të dhe shpesh ne kemi diskutuar dhe ndoshta dhe mund të ndryshohet indeksimi. Në qoftë se neve do të kishim përdorur këtë Swiss formula që më thash pak më parë, për faktin se rreth gati 6-7 vjet pagat në Shqipëri nuk u rritën, pensionet nuk do ishin rritur. Ndodhi ky fenomen për shkak të rritjes galopante të pagave këto 2 vjet e fundit. Do të thënë, kjo ne na ka krijuar edhe një ngërç tjetër, rritja e madhe e pagave në 2 vjet e fundit për shumë arsye, për zhvillim ekonomik, për mungesë fuqie punëtore, t'ia vëmë emrin si të duam. Kjo na ka bërë dhe atë që na ka ulur shkallën e zvendësimit të pensionit, që do të thotë masa e pensionit e zvendëson në një shkallë më të ulët tashmë pagën. Sepse në vetvete pensioni çfarë është? Zvendëson humbjen e të ardhmëve nga puna. Dhe rritja e pagës dhe vetëm indeksimi i pensionit ne ka ulur të, si të themi këtë dhe kjo është edhe shqetësimi publik, po edhe shqetësimi ynë si institut që neve tashmë kemi kaluar nga risku i qëndrueshmërisë financiare të skemës. Skema në një farë mënyrë është secure, është e sigurt. Dhe tashmë kemi kaluar në krahun tjetër që ne duhet të shikojmë tek adekuasi, tek mjaftueshmëria e pensionit. Domethënë duhet të shikojmë dy shifra makro nëse mundem. Patjetër. Një. Sa pjesë e buxhetit që shkon për pensionet, po flas pa termat tuaj skema, ëh, sa pjesë e parave që shkojnë për pensionet vjen nga kontributet? Drejt për drejt, dhe sa pjesë vjen nga taksat e shqiptarëve dhe nga buxheti, sa subvencionohet? Atëre, buxheti i Institutit Sigurimi Shoqërore është 185 miliard lek, ose 1.85 miliard euro, që është diku ke 25% e buxhetit të shtetit, total buxheti i shtetit. Nga këto, në 2024, ne do i realizojmë dhe besoj që dhe mundit e kalojmë, janë gati... Marim 2023, s'ka problem. Jo, i kemi edhe 2024, gati 134-135 miliard lek, ose 1.35 miliard euro, do realizojnë nga kontributet, dhe janë rreth 450 dhe në 480 milion euro. Që vinë nga taksat? Euro, të cilat do vinë nga taksat e përgjithshme që do janë nga... Taksat e përgjithshme. Dhe ky 450 milion euro, është e rëndësishme ta themi, është deficiti i pastër i skemës, është diku 185 milion euro, rreth 270-280 milion euro janë, pastaj, përfitimet të tjera që qeveria, të themi,
u ka dalë për zot për të dhënë, si më thënë, nuk janë detyrimi i skemës, por janë kompensime të ndryshme të çmimeve të energjisë elektrike, të bukës për kategoritë caktuara vulnerabël të popullatës, por që nuk janë, të themi, detyrimi i skemës. Nuk janë detyrimi i skemës. Nga këto 180 merren nga buxheti, kurse kjo është pjesë suplementare mbështetjes 270. Ne buxheti i shtetit na jep 450 deri 480 milion euro çdo vit. Po, është rritur kjo diferencë në vite apo është ulur? Jo, ka ngelur në vlerë absolute është gati në 10-jet e fundit, është me plus minus 10-20 milion euro, se në raport me GDP-n sigurisht që është ulur. Deficiti i skemës në 2014 kur ne nisëm reformën e parë ka qenë diku ke 1.93% të GDP-së. Në fakt si vjet na ka vato 1.85% të GDP-së deficiti pas të okay. skemës. Këto i bëra të gjitha për të kuptuar makro. Në vlerë absolute është i njëjta sa si legës, por në raport me zhvillimin ekonomik sigurisht që ka rënë. Okay. Sepse... Ne ndaj thash pak më parë, më fal, ndaj thash pak më parë që ndryshmëria financiare e skemës në një farë mënyrë është sigurt, është deri diku e sigurt. Këto i bëra për të hyrë në një kontekst shqiptar për të kuptuar se si bëhen politikat e shpërndarjes, rishpërndarjes dhe mënyrës indeksimit. Nga ana tjetër, mënyrës indeksimit është gjëja që ti me të drejtë nuk është rritje. Nga ana tjetër, rritje kur ka ndodhur? Pensionesh? Të paktën në 12-13 vjetët e fundit nuk ka pas asnjë rritje pensionesh, edhe 15 vjetët e fundit nuk ka pas rritje pensione, ka pas vetëm indeksim. Sepse dhe filozofia e pensionit kjo është, pensionit caktohet një herë dhe pastaj mirëmbahet fuqia blerëse e parave. Domthonë pensioni caktohet bazuar në kontributet e paguara, sipas një formule të përcaktuar, sipas një marrëveshje shoqëria ka bërë, që në rastin konkret të Shqipërisë formula e pensioneve, dhe kjo mas pensioni vetëm indeksohet vit pas viti. Nuk ka rritje, bëhet përgjithsisht kur ka kolpo të mëdha, ndryshime të mëdha të çmimes, kur ka ndryshime drastike të ekonomisë, që unë besoj që është saktë. Është dhënia e mbështetjes financiare për grupet e caktuar vulnerabël nëpërmjet bonuseve. Po. Dhe pse është zgjidhur kjo politikë? Sepse është shumë kollaj që ti indeksosh pensionet. Është vetëm një vendim qeverie që bëhet për gjysore shkruhet dhe për një orë miratohet. Problemi është e gjithë thembra akilit në pensione është efekti mbartës i çdo politike që merr çdo vit. Domethënë nëse ne sot vendosim që të rrisim pensionin 10%, na kushton diku 170 milion euro në vit. Dhe nuk është problem për 170 milion euro sepse i gjen qeveria ose shoqëria, po themi, për këtë vit i gjen 170 milion euro. Por ky efekt, ky 170 milion euro nuk e ka efekti vetëm për 2024, po e ka të paktën për 15 vjet të efekt, dhe nuk e ka 170, po do rritet me gati 10 dhe në 20 milion euro çdo vit, që do të thotë në arkun kohë në fund të 10 vjeçarit, kjo do të ketë shkuar të paktën diku ke 300 milion euro. Dhe po ti mbledh gjitha kumulative, kumulative e kalon 2 miliardë dhe eficiente ose rentabël thoni ju, që duhet bërë planifikimi i pensioneve dhe... Sepse po e rritë pensionin është detyrim, okay. Dhe nuk e ullë do të më. Nuk e ullë do të më, qartë. Nga në tjetër, fakti që në Shqipëri ne nuk kemi ende një minimum mjetik, e lë, dhe kjo është pyetja e fundit do të japë Panos, e lë qeverisin majt apo djath, qëndrës apo majt apo qëndrës djath nuk arën si fare, apo të koalicioneve të shumë gjyrshe, pa përgjegjësi për të kuptuar që kjo masë e pensionit është nën minimumin jetik për shembull? Atëre, unë kam dëgjuar shpesh këtë debat në minimumin jetik nga grupe interesi nga specialistë dhe me të drejtë. Desha të thosha që minimumi jetik i një vendi, në fakt, nuk ka lidhje fare me skemën e pensioneve. Pse? Sepse skemat e pensioneve përcaktojnë masat e pensionit bazuar në kontributet e paguara.